Një top për Karaj, një mundësi dhe ka shënuar. I ka ikur mjaft bukur Karaj, njërit nga mbrojtësat të Naftëtarit, ka shmangur atë madje dhe portierin dhe ka shënuar golin e parë. Ishte Karaj që iku mjaft bukur, triploi madje dhe portierin dhe ka shënuar. Pra është minuta e 5 e pjesës së dytë të takimit Tërboni Naftëtari dhe ekipi Tërbonit ka kaluar në avantazh. Tërboni 1, Naftëtari 0.